Banorët e fshatit Shashkoc të Prishtinës thonë se janë lënë pas dore prej tashë sa vite. Ata thonë se me vetë financim kishin asfaltuar rrugën e fshatit, por si pas tyre kanë betur parjetin e kanalizimit si dhe me munges të ndryqimit. Vebi Bytyqi, banori këti fshatit, thot se kjo lagje vazhdon të mbetet e anashkaluar, anipse premtimet ishin të vazhdueshme nga komuna. Po 15 shtëpi janë diskriminuar prej komunës. Komuna në këtë fshatin Shashkoc ka investu para 5 vjetë, në pjesën tjetër, në lagje tjera, do më thone ka kry infrastrukturën deri një most knaqme. Këto 15 shtëpi fare nuk janë të kyshnin kanalizim, do më thone kanë ndërprej atje. Edhe atëherë kur ka fillu projekti, ata thanë që do t'a kryjmë, mirë po nuk e kryetën. Sherif Bytyqi thotë se për shkak të mungesës o kanalizimit, ujrat e zeza rrjedhin në pronat e ti, duke e bërë të pamundshme punimin e tokës. Pa kanalizim jemi, na kemi bërë këtu kanalizimin, nërë teme, ofër një zëtari për më shkën ujtë në përarë, bunori që kanë fund të kanalizimit. Nuk po dim a me pije tuj, a mos e pije. Në kam prestu vin që 5-6 vjetë, atë malani në kanë kryje, nuk kem kundra. Po ne në kanë lanën pa, asë pa rrugë, asë pa kanë një zhivës. Ndërko, Kanakit ka provuar të marrë një prononcim nga komuna e Prishtinës, por zyrtarë të saj, përfshirë dhe zyrën për media, nuk janë përgjigjë.